Jemi në magistralen Gjakov Prizren ku ka ndodhur një aksident trafiku me fatalitet. Për më shumë, ndjekim raportin e policisë. Rreth orës 14:30, një motociklet ka pësuar vet aksident në magistralen Gjakov Prizren, konkretisht në rrugën Gasper Karaci, ku shoferi ka humbur kontrollin për shkak të shpejtësisë të lartë dhe po ashtu nuk ka qenë i pajisur me helmet në momentin kur është përplasur me shtyllë në anën e majtë të rrugës dhe ka ndëruar jetë. Në vendin e ngjarjes kanë dalur të gjitha ekipet relevante, si dhe trupi pa jetë është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore. Lajmi për televizionin tonë është konfirmuar nga komandanti trafikut rajonal në Gjakov, Albin Saaqia.